Se pare jo më sa ardhen këtë forum sot, i cili mbahet ndryshe nga herët e tjera, të cilët e mbajnë të premten, por sot e kemi vendosur të na mbajnë të enten, duke u munduar të respektojmë orarin e të këndishme, sot të cilët e kemi për shumë debate, që më jetë është të 4, një ditë, batonin 3 apo 4, dhe atë ati të gjithashtu, që që e entja ka qenë dita më mire cila u është përshtatër atyre. Tem e debatet e sotëm, pa dyshim, nuk ka nevoj për shumë shpjegime, do t'jenë zxedhe lokale të vitit 2009, të cilat të ngritu një interesim shumë të madhë, të pak në të unë, sepse për i shikojnë nga 5 debatet në ditë, kështu që po shpesoj që dhe të tjera të ndjekim. Kemi vendosur të bëjmë këtë debat me një mënyrë tjetër, sepse debatet televizive për ndjekim të gjithë si që shprehëm, por ka vendosur që të ftoj ata të cilat po i organizojnë këto debate, moderatorët e debateve, sepse këta janë në kontaktit të drejt për drejta me kandidatët e cilat po konkurojnë për në këto zgjedhje lokale. Dhe shkojmë të pyesim ata se cilat janë eksperiencat e tyre me këta kandidatë, që të na japin neve si publik një perspektivë ndryshe ndoshta nga atë që të cilën e prezantojnë kandidatët. Të ftuar për këtë debat sot kemi ka nuk e di se sa ka nevojë për prezantimin, por megjithatë do ta bëj këtë. Kemi zonjën Zëriushën Jeta Xhara, drejtoreshe programit BIRD në Kosovë dhe udhëhecëse e emisionit Jeta në Kosovë. Kemi zotin Baton Haxhiu, drejtori i televizionit Klan, kanë Kosova, pasaj kemi zotin Adriati Kelmendi, i cili është kryeredaktor i Koavizionit dhe ligjërues në Universitetin AAB. Temat të cilat do t'i diskutojmë sot janë se cilat janë si që po i hasin gjatë saj fushatës gjedore, çfarë ndryshime është po hasin të kandidatën në këtë zgjedhje për dallim nga të kaluarat? Apo shohin një diskutim më të përqendruar rreth çështjeve konkrete të cilat e prekin vetë qytetarin? Apo kandidatët janë të përqendruar më tepër në të ashtuquajtura politikat e mëdha partijake? Dhe do t'i kisha lutur prezantuesit që t'i mbajnë prezantimet e tyre të shkurta, kështu që të kemi mundësi të angazhohemi në një sesion pyetësh përgjigjesh me ju. Tash shpresoj që keni përgatitur pyetje, kështu që ta bëjmë më tepër informale. Dhe jo shumë zyrtare që prezantuesit flasin, ti japim me një natyrë dhe ne shkojmë në shtëpi të shikojmë se çka kanë fort prezantuesit. Kështu që së pari do t'i jap fjalën në zonën e Jeta Xhara, sepse kemi vendosur që të bëjmë gentleman anë vetëm Kosovë. Ndaj, pa u vëndruar më tepër. Shumë mirë është në qenë këtu ape, është një gjahër që po vi, dhe qa është një vi e një vetën që mësoj të qka shumë a shumë dhe studentave të njësë që se që dalë që unë e në mësu dikujt, kështu që sot po prezit ashtu si e në nga në qenë ha vetë, jo që a shumë një gjërat. Shkurtimisht, qka ka të rejnë këtë fushat që mu po mduke të kisha ndate qka ka të rejtë e parti, qka ka të rejtë e elektorati, qka ka të rejtë e media, që po mënoj që jo disa risi. Të partit po mduke që në krasin duhet me prun kontekst në 2007, se kretë, po thamë mune, duhet me i pa se në krasin me debatit që janë bo edhe fushatet që bo 2007, edhe partit po mduke në shumë seriosisht e kanë marë punën e zgjedhjes së kandidatëve. E di që nuk është super, mos mendoni që po thonë që kandidatët janë super deluxe, mirë po janë shumë atë mirë se që kanë qenë. Qka po në kuptoj me këtër? Mënyrën që kanë zgjedhë kandidat kanë menu se kush, gjithashtu kanë menu, kush s'ka mja u marë fëtyrën debate, kur kanë vendosë për kandidat, edhe nëse e kanë ditë partit që në komunat caktume elektorati nuk është i asaj partije, prapë kanë mendu kush është i kush që e zgjedhin dhe nuk jam merë fëtyrën. Kjo është pasoj e marjes fëtyrës gjatë fushatës të 2007-ës. Qka është e rejtë elektorati, që kjo pomenoj që është pozitive? E dyta të elektorati është e rejtë, pomenoj që elektorati është bërë shumë ma sofistikun, po lypë ma shumë. Do me thonë, një të kohë që është politët, kështë është atë kvaliteti i kandidatëve, por rritët edhe nevoja e njerëzëve për presjoni për publikut. Këte po e vrejmë prej pytjeve që po në avim për terenit, do më dhe që ato i njërën që shpeshtrojmë pytje. Qka po në kuptojmë e këte? Nuk do me thonë që njerëz janë ma të interesu me votu, njerëz janë ma të demoralizum, po me gjitha te njerëz janë ma të interesu me bo presjon, edhe kjo është elektorat që mu nuk pin u, nuk hambari, si zë nëherë ma shumë, lypë ma shumë. Edhe nuk është taj prea elektoratëve që për para ka menu parti që është njerës, mund është mjushit gjithë shka. Edhe treta
është që derisa unë pikazoj përvoja jam në 2007 ka qenë që mendje kemi bind rreth të kënd që me tregu debate me kandidatë për kryetar të komunave. Po në politik kryetarët e komunave kanë dashur të bëjnë veç vëzëra më të vëllai. Domethënë ata që si partia si ka marrën qendër. Se edhe në çdo mënyrë edhe mediat i kanë kthyr përpara bile çfarë media më sinë nuk komponu i kanë kthyr kandidat për kryetar të komunave diçysh e kanë pa vështir me bind si vitim në emision për viti duhet me qitë në televizion ndërkombëtar, televizion nacional kombëtar, sepse thëshin nuk intereson këtë Kosovës çka po bëhet në viti edhe kush është kandidat për viti. Kështu që menzi e patëm nxjerr në 2007 në termin mas 11-ve. I pata lutrë të kënd me u koncentruar në debate për kandidat për kryetar komune edhe diku 11-15 ditë në debatet e 2007. Në këtë rast kena pas nevojë me lut. Domethën politika lokale është interesante, është si më thon seksi, është shumë interesante kush është kandidat për kryetar komune edhe vitis, nuk është qaq e parancishme qysh ka qenë për para. Kështu që për media, në media domethën është bosh politika lokale shumë interesante edhe shumë është mirë që si vjet kemi ka shumë konkurrencë debateve për njerëz që nuk pëlqejnë për audit shikues ndoshta pa lodhshëm, po drejtë më thon kjo është ajo demokracisë. Let jetë lodhshëm, se është shumë shaj mirë që ka kaq shumë interesim për politikë lokale. E tash, që kjo është ka, po mene që ka të rejë vetëm shkurtimisht në skemi të na njëta në Kosovë, që ka po e njëm që ka të rejë, është që na pri fillimit të e po një demoralizim të madhë të votuzve, e kemi pas një strategji këto debate për dalim për i rëskallume me pas ma shumë substancë. E qysh po menoj, do me thonë me pash ma shumë substancë në mënyrën që me i aranxhu që ashtu formatin, që me i dhonë ma shumë hapsin, me i dhonë ma shumë hapsin kandidatëve me e nxerë ma të mirën për tënë. Dersa në 2007 kemi pas kritikën që njerëzit kanë ardhë, kanë po debatet edhe kanë ardhë, kanë thonë, a di që ka falilirë që më kalëzohet që s'kom për kanë me votu, unë e s'po dalë me votu. Jemi një që e kemi arritë kundër të ne asaj që kemi dashtë. Kemi dashtë me arritë angazhim të elektoratit e qytetarit, e nështëta kemi ndiku të kundërtën, në këtë radhë e kemi aranxhu që ashtu, kemi vendosë mësme shku në teren, të më thonë mësme bo me publik, sepse publiku i ka bo një farë presjoni edhe e ka një farë elementi, atëherë e pardon një farë, ka qeni mirë për 2007, e pardon një farë elementit për qeshjes se kandidatve. E në këtë radhë do ishim me nxerë matë mirë për kandidatve, kemi vendosë me bo pa publik, edhe kemi vendosur me i pregadit për para, të më tonë temat të përgjeshme, si uj, kanalizimi, qka dolin temat të përgjeshme, ata po i tim për para, edhe po vim, besëm njën të orë shumë atë pregaditur se që në vishën 2007. Të më tonë qëtojnë që ato që kemi dasht me arrit që ma shumë njerëz me votu, se a kanë me votu ma shumë, unë nuk jam e sigurt, po me gjithat, si vjetë, kemi dasht mos me qenë për shtypja në fund debatit që jënë të përqesh kandidat, po kemi dasht me dhonë matë mirën, pëtën e sa ma të mirën që në mujnë të dhonë, me ja u kryu kushtet atë në mendë, që që kjo për neve është një qasje në është ma ere, që të dojëm se e ere, atë që po me në një këtë të shokët. Fëndë e ditë, të shëtë përshëtë me sotë nga qiu? Apo? Të është të që e në grafiku të me. Po, mirë që s'ka problem, onem. Përparësia e me është se i një dy kriteret të fushatës, atët të mbranqmen, të cilën e kam pëllheq vetë 2007, 2006, 2005 e parti politike, edhe ajo në quët debat gazetarie, ose debat të gazetaris me kandidatës. Ajo që e shihni ju, që po vlasim për argumentet të cilat ndërtohen për një fushat. Ajo që quhet reale, që është virtuale, edhe që është propaganda. Në tri elementet të cilat për juve si student edhe për juve si shikus du t'i kemi parasysh. Që është elementi parë? Elementi parë është strategia të cilat ndërtojnë partijë politike karshi medjumeve edhe karshi opinionit publik. Elementi dytë është se qëfar mund të bëjnë medjumet ka shi kësaj strategjie edhe si ndërmjetësus mes opinionit publik edhe partive politike. Edhe ajo që quhet jetë reale